Ekipi i Kuksi do të luaj këtë të ejnëte në stadiumin e Rëllbenja me Slavin e Sofjes, ndeshjen e vleshme për turin e par kualifikues në Europa League. Veri Lindorët janë nështruar 10 testeve për Covid-19 dhe fatë mjësish ka rezultuar të gjithë negativ në të dy testet e kryera, si stafi ashtu dhe lejtarët. Ta një më vëmendja ekipi do tjetë në fush. Presidenti Nderit, Safet Gjici, është prejur se klubi ka marrë të gjitha masat për ndeshjen dhe zbatimin e protokollit të sigurisë shëndetsore që si pas ti është një kushti pa negociushëm me UEFA-n, dërsa sa i takon takimit, gjithë si ka vlerësuar ekipin bulgarë, dërsa shpreson se kuksi do të vjoj të raditën duke e kaluar këtë tur. Pa të shkutim që kjo është është një ekipi fort, do të vlerësuar për i zivërtenës, ekipi bulgarë është shumë i fort, me gjitha dhe ne e kam dëtërim, klubi jo ka detyrim dë që një tur, turnë e parë, si që ka bërë në shumicën e viteve që ka qenë kukë si pjesmash në ropë, ta kaloj. Kam bingje dhe si do mbozë dhe në stafin në ri, ka shumë dhe me tra njerë në ri, por edhe me disa lojtarë që kemi grumduar, e si pas informacione kemi dhënat që nga kanë da lojtarë të mirë, gjithë si fusha do të regoj, kam bingje dhe besoj që ekipi kukësit dhe të da kaloj këturë. Aktualisht ekipi kuksit Kukësit po qëndroni grumbulluar në qytetin e Elbasanit deri pas ditën e së kur do të niset drejt Tiranës.